Një breshkë llojit kareta kareta ka dalë në bregdetin e plazhit të vjetër në Vlorë ngordhur mëngjesin e kësaj të premteje. Sipas ambientalistit Simo Ribaj, breshka detit ka dalë sot në breg dhe ka pasur dëmtime në trup, të cilat mund të kenë ardhur nga goditja dhe prirjet që ka psuar breshka nga helikat e anijeve apo vetë peshkatarët. Të tilla specie janë kthyer tashmë në vizitorë të rregullta të bregdetit shqiptar, teksa në Shqipëri gjejnë habitatin e përshtatshëm gjatë stinëve të ngrohta të vitit. Bëhet fjalë për disa specie të cilat tashmë janë të pranishme në bregdetin tonë, pasi ato gjejnë habitatin e vetë, dhe kjo ndodh gjatë stinëve të ngrohta të vitit. Tani ne mund të fantazojmë shumë gjëra, por përdorues të detit zakonisht janë që dëmtojnë breshkat janë helikat, janë në këtë rast që është çarje, goditje, kryesisht helikat, mos them edhe për faktor të tjerë që mund të ketë ndonjë ngjarje tjetër që ndodhi në detin tonë, si janë të çuditshme. Ndërsa çështja e kloakës me aparatin tretës, kjo duhet të bëhet një autopsi që të shikohet se mund të ketë mbetje dhe sidomos mbetje plastike që janë vdekje prurëse se bllokojnë gjithçka. Dhe ajo entja e kloakës dhe ajo tregon për një fenomen të tillë. Gjithsesi ne këtë do ta çojmë në qendrën e ndihmës së kafshëve të egra të breshkave në radhim të zonave të mbrojtura që t'i bëjnë autopsin, sepse shumë e rëndësishme për ne të dimë rezultatin, të gjejmë shkakun e plot të saktë. Breshka e dalë sot në breg të detit në plazhin e vjetër në Vlorë është breshka e 8 e dalë në bregdetin e Vlorës që prej janarit të 2019. Pesë prej tyre kanë dalë të ngordhura në det, ndërsa të tjerat kanë rënë në rrjetat e peshkatarëve duke u lënë sërish të lira.